Gjykata e Kurbinit ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për kushërinë Alban dhe Ernis Lika, ndërsa për Arber Liken vendosi arrest shtëpie. Tre kushërinë të arrestuar se kanë qelluar me automatik natën e ndërimit të viteve në sanxhak të Kurbinit, dolën sot para togave të zeza për vlerësimin e masës së sigurisë. Seanca në ngarkim të tyre u realizua me dyert të mbyllura, ndërsa sipas burimeve ata kanë pranuar se kanë qelluar me armë zjarri për të festuar natën e ndërimit të viteve. Gjykata ka konsideruar të ligjshëm dalimin e kushërinëve Lika, ndërsa ndaj tyre rëndon vetëm akuza, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit dhe prishje qetësisë publike, pasi ende nuk është vërtetuar nëse 16 vjeçari që humbi jetën në sanxhak është goditur nga plumbi i armës me të cilën kanë qelluar tre të rinj. Nga ana tjetër, në ambientet jashtë gjykatës kanë qenë të pranishëm familjarë dhe të afërm të ndaluarve, të cilët kanë deklaruar se të rinj po festonin dhe nuk kanë lidhje me vrasjen e Kledi Gjetës. Madje ata nuk fshehin indignatën me policinë dhe mediat, të cilat sipas tyre kanë bërë të nënkuptuar tohet se ata janë autorët e vrasjes së 16 vjeçarit. A jeni burra kantoni? A keni fakte? Foni drejtë. Ata do të mundem se zotë. Çe shpikni, pse po bëni njerëz panik? Do në marrove nga. Do thoj policisë, spet policisë. Te policia. Policia ka thënë. Ti s'ke vërtetë zotë. Na ta thoj. Ti mështu, ti mështu. Po ne folni. Gjithsesi, policia po analizon plumbin e gjetur në kokën e viktimës për të parë nëse ka dalë nga Kalashnikovi me të cilën kanë qelluar tre të rinj të arrestuar me 2 janar 2018.